Ligji për arsimin e lartë ka ngritur tre mite të pavërteta. Këtyre i dha përgjigje ministri i arsimit, sportit të rinis Besa Shahini në takimin sektorial për arsimin e lartë që duam. E para, që thuhet vazhdimisht është që për shkak ligjit arsimit të lartë, viti 2015 janë rrit tarifat. Kjo nuk qëndron. Hera e fundit që është rrit tavani për tarifat, ka qenë vitin 2014, një vit e gjysë para se të futën të hyjë në fuqi ligji, kështu që nuk ka lidhje ligji me tarifën, me tavanin për tarifën. Është fajtor ligji viti 2015 për bllokimin që ka ndonë në Universitetin e Tiranës dhe konfliktin që ka ekzistu mes administratorit, rektorit e tjera. Kjo nuk qëndron, pra nuk është çështje ligjore, është çështje thjeshte mos marrveshje mes disa individve aty. Ministri Shahini kundërshtoi pretendimet se universitetet private marrin financime nga buxheti i shtetit. Kjo jo që nuk ka ndodhur, po nuk parashit asnjë mundësi se si kjo mund të ndodhë. Ky është takimi i parë sektorial që deputetët socialistë zhvillojnë në kuadër të marrveshjes që kanë mes grupit parlamentar dhe secilit prej ministrave. Raportimin e parë ja dedikuan një mokot arsimit, tha sekretari i përgjithshëm i Partisë Socialiste, Tauland Balla. Protesta e studentëve ishte një moment i rëndësishëm për ne, për të adresuar tërsisht jo vetëm çështjet që janë ngritur nga studentët, por pakti për universitetin është shumë herë më gjerë se sa çështjet që kanë ngritur studentët. Të njëjtin mendim ndanë dhe ministri i shtetit për marrëdhëniet me parlamentin Elisa Spiropali, sipas të cilës protesta studentore ka dhënë një impuls të mirë.